sidomos kohët e fundit, Amerika përshkon në një vijë me atë çfarë ka në politikën e vet. Dhe jo në politikën e personave, nuk ka asnjë lidhje. Po doja të thoja që ashtu siç e përshkruat ju dhe intervistën, padyshim që politika amerikane dhe politika sidomos në këtë rajon është në zhvillim, është në lëvizje. Po, nuk e diet, mund të ketë zhvillime. Padyshim që ka dhe zhvillime, por marrim të dy, me që i morëm si dy modele, dhe sa... Pyetja është, a janë dy modele? A janë dy raste? E vetmja gjë që i bashkon është rajoni, asgjë tjetër. Domethënë, në një drejtim po shkon Dodik dhe në drejtimin krejt kundër të shkon Berisha. Në sens e them. Në kuptimin që Dodik siç po vihet re, padyshim që nuk i ra murit në kokë. Domethënë, nuk tha që unë em poshtë Amerikën. Nuk tha që nuk tentoj të çojë në gjyq Departamentin e Shtetit. Nuk tentoj të akuzoj të bëj përçarjen në lidershipin e Amerikës. E sfidoj, sfidoj dhe gjykatën kushtetuese. Gjykatën kushtetuese në Shqipëri. Vetëm, për Dodik. Po, e sfidoj. Po, padyshim. Këto kanë ndodhur të gjitha. Një gjë tjetër. Komisioneri ndërkombëtar, po prapë e sfidoj. Pse është popullin e vet pas vetes, Pse është sanksionuar Dodik edhe pse është sanksionuar Berisha? Dodik është sanksionuar për një çështje të rezolutës mbi Bosnjë Hercegovinën dhe mbi Ballkanin e mbajtur në një nga shtetet e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Berisha ka mbi kurriz problemet shumë të mëdha. Ka problemin e rënimit demokracisë, ka problemin e korrupsionit, ka problemin e mos sigurisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Cilën prej këtyre këto do të marrësh? Diferenca shumë e madhe midis të dyve është kjo, që ndërse Dodik është i parapëlqyer në vendin e vet, dhe është shumë i dashuruar në vendin e vet. Berisha është i urryer në Shqipëri, domethënë është i neveritur. Në kuptimin që Amerika në shumicë, flas në shumicë. Amerika nuk bën dot dhe nuk do ta bëj, edhe nuk ka për ta bërë kurrë, që një njeri të dëbuar nga vetë publiku i një vendi të caktuar, tua imponoj si president, si mbret etj. Këto janë disa prej arsyeve pse ata dhe mbi gjitha Dodik që aq i zotit sa tha ika. Sali Berisha kurrë nuk e thot atë gjë.